Deklarata e Tajirit sa po të regoj që kjo qeveri, kjo majorancë, për vetë se është përgjese, është dha që pa fëtyrë sa të tentoj të vazhdoj të mashtroj shqiptarët. Me gjitha dhe politikisht, unë do them që jam i knaqur që Tajiri nuk dha dorëheqje, sepse në ato kushte ne do të gjendeshim pak më në vështirësi se sa duke vazhduar kjo majorancë këtë sjellje. Tashmë është e vërtetuar, besoj për të gjithë, që akuzat që ne ngritëm, duke pasur parasysh informacionet dhëna nga institucionet këti shteti, nga njerës përgjeshëm të këti shteti, akuzat që ne ngritëm disa javë më parë, se në Shqipëri trafiku i drogës kishte filluar të bëj jo vetëm me gomone, jo vetëm nga toka, por dhe nga ajri, dje mori konfirmimin e plot. Trafik droge është bërë edhe gjatë qeverisës tonë, por të thuash që këto janë suksese qeverisë, që kjo qeveri po i kap, sepse kapja e më shumë droge të regon që kjo qeveri po punon, ndërkohë që shifrat që të regonjë se sa po punon kjo qeveri, janë ato të drogës që kapet jashtë kufive Shqipërisë, kapet për ditë drogë në Greqi, në Itali, në vëndet fqinje, dhe që është një drogë që ikën nga Shqipëria, për ne dhe për çdo shqiptar. Kjo qeveri tashmë është e rënë moralisht, sigurisht ata do t'i mbajnë vendet e tyre, të reguan dhe sot, do t'i mbajnë vendet e tyre në karriget qeveritare, me numrin e votave që kanë parlament, sepse në një vend normal, në një vend tjetër, minimumit duhet kishtë dhënë dorëheqje ministri i brëndshëm, por në një rast si ky, kur fjet e drogës janë lidhura jo vetëm me ministrin, po direkt me kryeministrin, dhe këtë e argumentojmë jo vetëm me ato që ka ndodhur këto ditë, po me gjithë këtë periudhë që kur ka dalë kjo çështje, jemi gjithë dëshmitarë të faktit që janë përpjekur që nga momenti parë ta fshehin, duke sajuar lloj-lloj gjërash, fillimu përpoqën ta kthejnë në histori që sharake, pastaj u përpoqën që të ngritën një komision hetimor me cilin përpiqeshin ta mbyllnin këtë çështje, jo ta hapnin, jo ta zbulonin, po ta mbyllnin, dhe dje ishte rasti më i fundit kur u përpoqën që në fillim ta mbajnë sekret atë që ndodhi, bile do dali më vonë, janë përpjekur edhe të fshehin faktin që avioni ka ngecur në rër, më pas mbajtën larg mediat, informuan me shumë vones institucionet e tjera që duhet merreshin me hetimin e kësaj çështje, pra në çdo hap ta janë përpjekur ta fshehin.